Ingram tira në përpara e ndër disa kohës, 6 muaj, 8 muaj, 10 muaj, të ka. Erin të takoj dhe tha, unë të dua me rëtimin tuaj që të ndroj edhe një herë jetë, të ndroj një herë ku erda nga shumirë të vijen në parlament, të një do të ndroj edhe një herë tjetë, se kam akoma rini dhe fuqi për të bërë dhe një eksperiencë dhe duhet në fjeshta të jetë dhe në rodin e njeriu që këshillon ku e rekojnë shilat dhe në shtetë ku e rekojnë shtetjen, po jo të jenë në vijën e parë. Pasta e erdi Vasilika, Vasilika tha, më rritën kalamajt, tha. Gjithë kalamajt e Nitha dhe Nitha janë gati të marrin stafetën, që nga vajza ime tha Tilda, tek vajza tjetër Clotilda, tek gjari ma Toni, e nuk e di. Në nërën e 7 kalamajt duhet, po ka të ishën që mbaj më duhet. Kështu që me shumë përgjësi, mirë njohje dhe respekt, unë dëshiroj që përgjësia dy të përgjësia nuk mbaje se sa të përgjë tjera. Kështu që Elantina, shumë përgjësi, shumë mirë njohje, shumë respekt. Bafo, shumë përgjësi, shumë mirë njohje, shumë respekt. Po, të ishë që dini, po, e ka realizuar pjesë një, përgjësia Vasilika në një tuf që tjekë ma ma zë Vasilika, po. Ja në fruar, po nuk e kanë realizuar që bëshim. Kështu që me që ju doni të alinit rrugën të rinjve dhe të rejave, morën të rinjëve dhe në najadën. Shumë e. Me që doni që ta meni të rinjë dhe të rejë stafetën, rinjëve në najadën dhe rinjëve që janë brezi me i rinjë. Dhe akord? Besoj që nuk kemi vejtë. Ja.